Prerja e paligjshme e pyjeve është një çështje që na ka shqetësuar që në ditën e parë detyrës. Prerja e paligjshme e pyjeve është një krim shumë i rëndë. Që ndonëse është i heshtur, shumë i heshtur, edhe për vëmendjen e elitës, edhe për vëmendjen e publikut dhe për vëmendjen e medias shpeshherë. Është një krim që nuk vret një pemë, nuk vret një pyll, por vret ardhmen e fëmijëve tanë. Është kjo arsyeja që kemi dakordsuar për ta konsideruar ndalimin e prerjes paligjshme të pyjeve një prioritet absolut të qeverisë, duke bërë gjithçka është e mundur për të reformuar institucionet që kanë detyrë të merren me këtë punë dhe mbi të gjitha për të çuar para drejtësisë të gjithë ata që në historinë e këtyre 23-24 viteve janë mësuar të bëjnë masakër me pasuritë pyjore të vendit tonë dhe të mos e ndjejnë kurrë peshën e përgjegjësisë para drejtësisë. Dhe siç kërkohet, ashpërsimi i politikës penale në raport me prerjen e paligjshme të pyjeve. Është bërë shumë, por të gjithë jemi realist, kemi akoma shumë për të bërë. Ne kemi mundur të minimizojmë dëmet e kryera në pyje, por nuk i kemi eliminuar ato. Kjo sigurisht ka shumë faktor. Dëmi në pyje nuk vjen në këto dy vjet, ai është i trashëguar në shumë vite, dhe ku vitet nga ku unë do t'i konsideroja nga më të trishtueshëm ka qenë ato të në vitin 1997,